Myftinia Puke, shtrenja e qytetit e Pukës, iftarin tradicional, ku morën pjesë autoritetet të ndryshme, si nënkryetari i komunitetit musliman Shqipërisë Lauren Luli, myftiu i Pukës Gëzim Kopani, deputetet në kuvendin e Shqipërisë Greta Bardeli dhe deputeti i Pukës Lodovik Hasani, përfaqësuesi i kishës katolike Dod Morinaj, nën prefekti rrethit Pukë Gjon Gjonaj, kryetari i bashkisë Fusharës Hil Curri, nën kryetari i bashkisë Pukë Ferit Ringaj, përfaqësuesi i deputetit Frogxhini Enver Sulejmani, drejtuesi i politikës së Partisë Socialiste Pukë Besmira Alia, i Partisë Demokratike Demir Hyseni, drejtor të institucioneve, intelektual dhe agjerues. Hapjen e iftarit e bëri myftiu i Pukës Gëzim Kopani, i cili pasi falenderoi pranimshmit për pranimin e ftesës ndër të tjera tha: "Mirë se keni ardhur. Ky iftar shtrohet nga myftinia rrethit Pukë, në shenjë nderimi dhe respekti për muajin e shenjtë Ramazanit. Ky respekt dëshirojmë që ne ta shpërndajmë me besimtarët intelektual, por edhe me drejtues të institucioneve, forcave politike, të cilat sot i ne i kene pranishëm. Urojt gjithë besimtarëve agjerim të lehtë e pranuar, Allahu t'ju ketë pranuar lutjet. Lejoni që të shprej kënaqësinë dhe lumturinë time tek sa ndodhem sot këtu në këtë iftar, në këtë tryezë të begatie, në këtë tryezë të mëshirës. Tryezat e iftarit faktikisht herë e dëgjojmë që keq kuptohen që janë tryezat të cilat mbledhin vetëm ata të cilët kanë agjëruar, porse Allahu xhelle xhelaluhu kësaj tryeze i jep disa mirësi të veçanta ka gjitha gjërat e tjera. Këtë tryezë Allahu i lartësuar e quan si gëzimi, një ndër gëzimet më të mëdha të përbesimtarit. Nuk është vetëm thjesht të ngrënit apo të ushqyerit apo ajo çfarë përmban tryeza, por është pikërisht kjo atmosferë që e bën një moment gëzimi dhe lumturie, të ndarit të tryezës me të gjithë, të dashurit e zemrës. Janë të agjërueshëm apo jo? Mirë se na bashkoi Zoti gjithëve bashkë. Është një nder tashmë myftiu i Pukës e ka kthyr në traditë të vetën që këtë sofër me da edhe me miq, edhe me bashkulltarë të cilët majnë edhe muajin e mallnumshëm të Ramazanit, një muaj i cili ka simbol sakrifice, ka simbol ata fërsinë apo pastërtinë e shpirtit, por edhe trupit, që ne na përgatit para një dite shumë të madhe, që është dita e Bajramit. Sinqerisht do më privilegjuar i nderuar se do mund sot besosh në këtë iftar të organizuar nga Myftia e Pukës. Do t'ju thosha dy fjalë për komunitetin musliman të Pukës. Vlerat e komunitetit musliman të Pukës shifën më mirë se në Pukë nuk shifën tani në Shqipëri. Në radhë parë, për atë harmoni fetare që ekziston qytetin e Pukës. Dhe Puka do të jetë shembull tonë Shqipërisë për atë që ka arrit dy komunitetet fetare që janë në Pukë, si komuniteti musliman ashtu edhe katolik. Dihet që në demokraci drejtësia është themelore. Edhe këtu ka dorë besimi. Besimi ka dorë edhe ka vlerë edhe tek personaliteti i çdo njeriu. Prandaj do t'ju thosha në këtë ditë Ramazani, ta kaloni sa më gëzuar, Zoti janë pranoft lutjet tuja, bekatia dhe paqi ta njëtë në familjet tuja. Do ndaje diska me ju. Jam i bindur se çdo njëri për jush që argjeronim këtë ditë Ramazani, do kishë pas qef se tanë shqiptarët dhe tanë njërzimi dhe në 12 mujtë e vitit të silën ashtu si shqili ju në këtë ditë Ramazani. Vërtet dëshmohet sonte në këtë natë që jemi bashkë, atëherë tregon se agjerimi ka filluar me i dhënë frytet e veta të bashkimit, si gjithmonë. Pa agjerime nuk mund të kushtohemi siç duhet asaj që Zoti don. Atëherë agjerimi na ndihmon që të jemi bashkë siç jemi. Ndihem mjaft i bekuar që Puka ka një myfty si gëzimin. Unë fjalët e mira i kam mjaft kufizuar sepse një urdhën i Zotit në 10 urdhnimet thot, mos ban dëshmin rren. Mos ban dëshmin rren do të thot, edhe nëse nuk e ndjen diçka mrena, a thu të kundërten, je të bën dëshmin rren e Zoti e shef. Sot është një ditë e veçantë, ku ne morëm pjesë në këtë të dark të iftarit, dhe për këtë u bë mundur vetëm ndërhyrja e myftiut, gjë që për shumë dark a darka
ka nevojë këtë vend, as më tepër puka. Me qenë si ne kena një trashëgimi të trashëguar vite pas viti, një harmoni fetare dhe një bashkëveprim dhe një pjesëmarrje në të gjitha festat fetare të njëna palën dhe tjetra. Normalisht se ju na bani shumë më të vetëdijshëm për atë që keni bërë për këtë sakrificë si po bani, edhe ne si besime të tjera na bani për të kuptuar, për të arsyetuar dhe për të pasur një çështje kaq tjetër ndaj jush për këtë ditë të mallnueshme të Ramazanit. Për gjithë ato që kanë xhiruar, Zodhi jo për luft, lutjet, sakrificet. Edhe këtë tjetë që s'ka në zhjurua, për neve se Kurani e bashkë i kanë edhe ato njërë që i kanë problemet të tyne. Unë jam shumë i në rrugë respektum për ftesat në vazhdimësi të falenderoj, sepse asiherë na nuk na galon asi forca politike, asi besime, edhe kjo është i shembull pozitiv. Inshallah është në të nëjë qytetë dhe Shqipërisë, super Falënderoj një të përftesë. Si ndërruar nën kryetari i Komitetit Musliman, ndërruar Myftini, ndërruar deputet pjesëmarrëse kryetari i Bashkisë Fusarësi. Në emë deputetit së thadhe Myftinia, dhe falënderoj për atë drejtë se më dha për ta përfaqësuar në këtë iftar të ushtesë që ka shtruar Myftinia i Pukes. Dua ta falënderoj për këtë që më dha këtë mundësi. Po duat të uroj gjithë komitetit musliman, Algjerin të lehtë, të lehtë dhe të pranueshëm. E gjitha ajo pjesa që na bashkon sot, pra të gjitha i pranishëm të me tesën e Myftinia Myftiut, që të që rrasën të falëndërëj profesën e që nga ka bon. Në i ditë shrejnë, që është iftar në muajin e Ramazanit, të ditë bëkuara që çdo besimtar i përkushtohet me gjithë sakrificën e së cilit, me lutjet, me gjithë mirësinë që përshën të çdo besimtar këtij muaji, por edhe me gjithçka që rrezaton në mirësinë e bashkëpunimit, të bashkëtesës dhe të një mesazhi të qartë të bashkëtesës mes komuniteteve. Në fund të iftarit uruan agjerusit zyrtarët e pranishëm në iftar. Thank you.